Prej 10 ditësh banorët e Bulqizës nuk konsumojnë ujin e çezmës nga frika e ndonjë elmimi tjetër, ndërsa Instituti i Shëndetit Publik nxjerr rezultatet e analizave. Uji nuk është shkaktar i elmimit të 150 banorëve të lagjes së vjetër të Bulqizës. Instituti i Shëndetit Publik ka përfunduar të gjitha analizat, ku rezulton se uji nuk ka përmbajtje bakteriologjike dhe as prani të metaleve të rënda. Në përfundim të gjitha ekzaminimeve që Instituti i Shëndetit Publik kreu për ujësjellësin e Bulqizës, tashmë ju themi se rezultatet e treguzve fiziko-kimike, treguzve metale të rënda dhe bakteriologjike janë brenda normës. Kjo do thotë që uji mund të konsumohet dhe nuk ka asnjë lloj probleme? Në vazhdimsi do diqet edhe nga strukturat rajonale shëndetësore situata e krijuar dhe gjithmonë ne jemi në komunikim të vazhdueshëm me strukturat rajonale të shëndetësisë në vend. Aktualisht, rezultatet e mostrave që ne kemi marrë janë brenda normave. Me dërgimin e përgjigjeve zyrtare të analizave, Drejtoria e Shëndetit Publik në Bulqiz pritet të dalë me një vendim të dytë, pas atij për ndalimin e konsumimit të ujit. Hetimi për elmimin masiv të 150 banorëve të lagjes së vjetër të Bulqizës ushtri dhe në element të tjerë, si tek pesticidet e palaramir në fruta perime, apo ndonjë problem i mundshëm higjieno-sanitar në furat e bukës së kësaj zone. Përgjigjet për këto analiza ende nuk kanë dalë dhe arsyeja e elmimit mbetet ende mister.